ky shqetësim është një shqetësim rritje dhe ka shtruar një pyetje që mos ndoshta duhet të legalizohet ky fenomen, sepse un jam kundër dhe po them që nuk mund të japë kurrë një efekt, sepse ne pamë edhe tek legalizimi i drogës, ai që u pompua që do ta legalizojmë marijuanën, por në fakt asgjë nuk ndodhi. Përkundërsi, ai biznes i drogës dhe i drogave përgjithë vazhdon të lulëzojë. Shqetësimi për prostitucionin dhe përdorimin e banesave të privatëve dhe mos deklarim të pronarëve për çfarë dhe kujt ja japin këto banesa, mos deklarimi i administratorëve të pallateve dhe i strukturave lokale të policisë, të cilët nuk japin informacione ose nuk kanë informacione ose nuk duhet të japin informacione për këtë fenomen masiv i cili po bëhet një problem shqetësues, sepse mund të prodhojë jo vetëm për informalitetin, por mund të prodhojë edhe më shumë krim, sepse lidhjet dhe krimi dhe droga dhe prostitucioni janë pjesë e grupeve mafioze të cilët jo vetëm pastrojnë parat, por kanë mundësi që tashmë ta ushtrojnë këtë aktivitet brenda territorit shqiptar. Dhe softa, cilat janë rrugët që përdoren, pra si vijnë në Shqipëri? Kemi informacione? Ka përdorin disa aplikacione edhe faqet të tyre në online, ku prostituimi fillon nga 200 euro deri në 1000 euro ora dhe fillimisht duhet hysh në këto faqe dhe duhet bësh një regjistrim që kushton rreth 30 euro. Regjistrimi varet nga klasifikimi, nëse do hysh në prostituimin e femrave VIP apo në femrat e zakonshme. Dhe këtu pastaj fillon ai që themi kontakti ku ke mundësi të shohësh dhe flasësh. Dhe në përgjithësi nuk e ke kontakte të drejtë për drejtë me femrat të cilët janë të ekspozuara, por punojnë në vetë një agjencie. Numrat e kontaktit për të mbrojtur nuk janë numra shqiptar, o janë numra të paregjistruar, por më shumë janë +30, +34, kryesisht numra spanjoll, por nuk mungojnë dhe numrat anglez. Të kontaktit nëpërmjet të së cilave bëhet dhe porosia, caktohet dhe vendi dhe i gjendet mënyra edhe e pagesës ndaj këtij fenomeni.